Tony. Guten Abend, liebe Freunde. Domnul Zdindje që unë nuk e përshkruaj dot me tjerë, por që në pyetjen që ju bët, edhe ta që ngjarja që ka ndodhur në shkollën tuaj, vetëm ndryshimi i fjalës na bën të ndihemi edhe më keq. Ngjarja ka ndodhur në mes të ditës, në mes të lagjës. Ju e pat kur u futët në oborën e shkollës, se nxënësit e asaj klase sa po u kthyen nga vendi ngjarjes në të cilën vendosën lule, ndezën qirin, dhe të gjithë ishin shumë të trishtuar. Ngjarja ka ndodhur dje mbas mësimit. Fationi ka mbaruar orën e 6, që kishte edukim fizik, ka kontaktuar me rojen e shkollës, të cilin e ka pyetur nëse kishte mbaruar mësimin më trajtime e vogël ose jo. Dhe pasi ka marrë përgjigjen nga roja e shkollës se motra e tij ishte larguar, pasi këtë gjë ne na jep të qenurit në qytet të vogël, të gjithë ne e njohim nxënësit e shkollës janë motra, vëllezër, më kupton, prandaj dhe ai u drejtua rojes. Dhe Fationi ka dalë nga shkolla i shit, shumë i shit. Ka dalë nga shkolla, domethënë ajo që ka ndryshuar tek Fationi dje janë dy portat e shkollës. Do me thënë, Fationi nuk ka ikur nga porta që ikte, ose porta që i bie më shkurt për në shtëpinë e ti, por ka dalë nga porta e madhe, gjë që as kujt nuk i bëri. Doktor Isha, a ka ndodhur dhe raste të tjera të zënkave? Asnjëherë. Po, përsa i përket kontrollit, a kontrollohen zënësit me problematik, ose edhe në zënësit e tjerë për arë të ftohta? Shiko, rasti djeshëm nuk, do me thënë, djesë për hutimin, rasti djeshëm ishte që ato armët e ftohta nuk ishin të nxënësve tanë që morën pjesë në atë lësheri që përfundoi në tragjedi. Tani të them që i kontrollojmë nxënësit për ditë, domethënë jo, nuk i kontrollojmë për ditë sepse nuk di si ta them, nuk ka qenë nevoja, nuk ka patur kurrë probleme të tilla, më dhe mund të them me bindje nuk kam patur kurrë në ambientet e shkollës asnjëherë, këtë e them me bindje, zënje me grushta, zënje me do me thënë që e mbeti me disë fëmive, ka gjithmonë që ne përpiqemi me psikologun, me mësuesit ti sheshojmë, por rastet të tila jo, asnjëherë.